Zoti Gjezairi, Arifi dhe Neziri, ju jeni më afër dhe keni mundësi ta masni pak më mirë pulsin e reagimeve ndaj këtij censusi. Si është pritur ky census në Maqedoninë e Veriut? E filloj me zotin Gjezairi. E tha dhe zoti Plaka, parafërsisht e tha të dhe ju se janë dy këndvështrime opozitare dhe të partive në pushtet. Shto kësaj edhe vlerësimin pozitiv të faktorit ndërkombëtar ka pasur reagime nga Bashkimi Evropian. Duket se për herë të parë që nga pavarësia e Maqedonisë e këtej tensionet përsa i përket dhe përplasjet përsa i përket këti cenzusi janë më të ulta. Gjithashtu rikujtoj se në mos gabohem Kroacia dhe Maqedonia e Veriut janë dy shtete nga Ballkani që vitin që lan pas e mbajtën cenzusin, regjistrimin e popullsisë në rrethana të pandemisë. Nga ky këndvështrim dhe veçmas po të shikohet nga këndvështrimi shqiptar, kujtoj se shqiptarët më në fund do të duhej të jenë të kënaqur, për shkak se më u kan marrë një atu hamendjeve të qarqeve të ndryshme maqedonase, sipas të cilave shqiptarëve do të duhej dhënë të drejta konform përqindjeve. Përqindjes së tyre në numrin e përgjithshëm të popullsisë dhe hiq më larg se sot kanë qenë liderët e partive kryesore të shqiptarëve, lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, por edhe kreu i Aleancës për Shqiptarët, Ziadin Sela, që e kanë prekur çështjen e heqjes së 20%-shit famoz në kushtetutë, sipas së cilës edhe diktohen edhe deri në këto momente që po flasim të drejtat apo niveli i të drejtave të shqiptarëve. Për të mos e zgjatur, edhe ky regjistrim është me tonet, me petkun e dimensionit, le të them, etno-nacional, për shkak se sikur janë lënë hë për hë anash të dhënat e tjera statistikore të cilat duhet të shërbejnë si gjetiu në mbar botën për politikat zhvillimore të çdo vendi, pra dhe të vendit tim. E kuptoj, zoti Arifi, zoti Neziri, në optikën tuaj, do ndryshoj diçka ky census për realitetin e shqiptarëve në Maqedoni, si është pritur, si është parë, sa është komentuar, ka qenë i pritshëm ky rezultat, apo ka qenë surprizë? Mendoj se ka qenë i pritshëm deri diku, për shkak se edhe projeksionet e ekspertëve të lëvizjeve demografike kanë shpesh kanë përmendur shifrën 30%, 33% përbërje së opozitës pra shqiptare. Pra, deri diku, kjo përqindje është pritur e shqiptarë dhe ai parashikim që është bërë vite me radhë për shkak të mungesës së regjistrimit në vitin 2011, si duket ka rezultuar që të jetë saktë.